Për të folur më shumë mbi këtë temë, do të lidhemi me zonjën Aurela Anastasi, konstitucionaliste. Zonja Anastasi, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kur pritet të jetë plot gjykata kushtetuese për të mbyllur një herë për gjithmonë këtë kapitull? Kjo është një pyetje e vështirë, pasi plotësimi i antarëve të gjykatës kushtetuese varet tashmë nga plotësimi i gjykatës së lartë me antarët e saj. Dhe për më tepër, për të zgjedhur tre antarë të rinj të gjykatës kushtetuese, nevojiten minimumi, për mendimin tim, 14 antarë të gjykatës së lartë të zgjedhur dhe në detyrë. Kështu që është e vështirë të bëjmë një parashikim për këtë, duke pasur parasysh që vitin e kaluar, nëse nuk gaboj, nuk patëm përparim të mëtejshëm në plotësimin e vendeve vakante të antarëve të gjykatës së lartë dhe mbetëm vetëm në kuotën e tre antarëve. Nga ana tjetër, puna është duke vijuar pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor, një nga organet e emërtesës së antarëve të gjykatës së lartë. Ka disa procedura, ndoshta këto procedura edhe për faktin që zhvillohen për herë të parë, edhe për faktin se janë pak sa të gjata të ndërlikuara, edhe për faktin e dificiteve të trashëguara nga institucioni më parshëm i KLD-s, mund të zgjasin. Sidoqoftë, mesa e njohën situatën, 23 kandidat ose juristë që kanë kandiduar për të qenë antar gjykatës së lartë janë në pritje të kryerjes së procedurave dhe janë disa procese në të cilat ata duhet kalojnë. Procese që zhvillohen nga komisionet pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor. Kemi procesin e vlerësimit të tyre në tërësi, jo vetëm procesin e vlerësimit të kritereve formale që i quajmë ne, ato që parashikon Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, edhe ligji i posaçëm, por edhe vlerësime të tilla si ato që kanë të bëjnë me pasurinë, me pastërtinë e figurës, me qëndrimin e tyre etik, me profesionalizmin e tyre. Mendoj që kjo është arsyeja që komisionet, edhe pse deklarojnë se janë në punë si për po vonojnë për këtë çështje. Nga ana tjetër, pas përfundimit të detyrës së tyre, na duhet të presim një afat i parashikuar dhe ky afat nga ligji për të zhvilluar procedurat e ankimimit, pasi këta kandidat, në varësi nga vendimet që do të dalin nga KLG-ja për ta, kanë të drejtë të ankimojnë këto vendime në gjykatë. Kështu është fjala për një procedurë disi të gjatë. Sidoqoftë, me aq sa është zhvilluar deri më sot, unë uroj dhe shpresoj që edhe duke i shtyr pak proceset, përfshirë këtu edhe median, në fund të tre mujorit të parë të këti viti, apo në fillim të tre mujorit të dytë, të kemi disa antarë të rinjë, 4 apo 5 antarë të rinjë të gjykatës lartë. Po sidoqoftë kjo nuk mjafton, shu që unë uroj që në fund të vitit të së paku ne të kemi 14 antarë të gjykatës së lartë minimumi, me qëllim që të jetë trupa gjyqësore, pra mbledhja e gjyqtarëve të gjykatës së lartë, e plotësuar me numrin minimal për të zgjedhur më tej antarët e gjykatës kushtetuese që do të vinë nga radhët e gjyqësorit. Në fakt do të ishim të gjithë të lumtur nëse do të përmbushej një parashikim i tillë. Por, ndërkohë, zonja Anastasi, a mund të gjykoj kushtetuesja çështje të nxehta si 30 qershori apo edhe teatri tashmë që ka vetëm 7 antarë? Absolutisht po. 7 antarë janë plotësisht, e bëjnë gjykatën kushtetuese plotësisht funksionale. Pasi, në seancë plenare, gjykata kushtetuese është e vërtet që si rregull mblidhet në pranitë të gjithë antarëve të saj, që duhet të ishin 9, por se
Mungesa e dy gjyqtarëve nuk e pengon mbledhjen e seancës plenare në asnjë rast për asnjë lloj çështje, qofshin këto çështje të nxehta siç e that ju, qofshin çështje që kanë të bëjnë me të drejtat e individit. Madje i mjaftojnë 6 anëtarë që të mblidhet dhe të marr vendim. Nga ana tjetër, 7 anëtarë janë plotësisht të mjaftueshëm për të bërë edhe shumicën e kërkuar nga kushtetuta dhe ligji për të dhënë vendime, sepse mjaftojnë 5 anëtarë që të përbëjnë shumicën në raport me 2 anëtarët e tjerë dhe gjykata edhe me 7 anëtarë është e aftë të marr vendime të cilët kanë fuqi të barabartë sikur të ishin marrë edhe prej kurumit me 9 anëtarë. Nga ana tjetër, nuk ka ndonjë hierarki çështjesh në gjykatën kushtetuese. Pra, qofshin këto çështje me karakter politik, siç janë ato që përmendët ju, qofshin çështje që kanë vajtur në seancë plenare pas seleksionimit të ankimeve të individuale, pra të ankimeve të individve, të tëra ato gjykohen në mënyrë të njëjtë, nuk ka procedura të tjera të posaçme që mund të vështirësonin marrjen e vendimeve për çështjet që ju përmendët. E vetmja gjë që do ta përmendja në këtë rast është çështja e arritjes së shumicës prej 5 anëtarëve. Sepse, duke pasur 7 anëtarë, ne jemi optimistë, sepse në çdo çështje ne mund të kemi shumicën prej 5 anëtarësh që është minimumi, po mund të kemi 6 anëtarë, mund të kemi dhe 7 anëtarë, në qoftë se vendimi është unanim. Dhe kjo ka gjasa të ngjas më shumë, absolutisht, sepse është një mundësi më e madhe, është probabilitet më i madh. Në raport me një rast kur kemi një shumicë prej 4 anëtarësh në raport me 3. Në këtë rast, gjykata nuk përbën dot shumicë dhe ligji e ka zgjidhur shumë qartë. Në këtë rast, kërkesa rrëzohet. Pra, nuk është çështja që bllokohet gjykata kushtetuese, sikurse e kam dëgjuar edhe pas herë të komentohet. Është çështja vetëm që kërkuesi nuk ka interes të ketë një shumicë me 4 anëtarë. Pasi nëse pas gjykimit të çështjes në seancën plenare me 7 apo 6 anëtarë të pranishëm, do të rezultojë një shumicë 4 me 2 apo 4 me 3, kërkesa e kërkuesit rrëzohet. Kjo është çështja, sidomos në çështjet e nxehta. E them këtë pasi dëgjoj komente të ndryshme në media për këtë situatë të krijuar. Por në përfundim mund themi që gjykata kushtetuese është plotësisht funksionale. Madje edhe kur nuk arrin shumicë, pra arrin shumicën 4 me 3, që është e vetmja mundësi në këtë rast, ajo është funksionale, sepse ligji ka zgjidhur që në rastin kur nuk ka shumicë, kërkesa e kërkuesit rrëzohet. Po, zonja Anastasi, një shpjegim i qartë edhe i kuptueshëm do thoja. Por ndërkohë, a mendoni se gjykata kushtetuese edhe me kaq anëtarë sa sot është si pasojë e një presioni, le të themi, ndërkombëtar? E kuptoj qartë termin që përdorni ju, se ne themi presioni mediatik edhe në të drejtën kushtetuese. Por në këtë rast unë do përdorja edhe mendoj që ju keni parasysh nxitjen apo shtysën që kanë dhënë faktorët ndërkombëtar në procesin e plotësimit. Unë quajmë edhe dashamirësi ndërkombëtare. Po, për marrëveshje fjale. Po, absolutisht. Shtysë dhe nxitje ka qenë pa dyshim, ato kanë qenë të pranishme, ashtu sikur se ka qenë i pranishëm edhe bashkëpunimi. Dhe kjo është e kuptueshme. Gjyqësori është një pushtet shumë i rëndësishëm për mirë funksionimin e shtetit të së drejtës. Shteti së drejtës është në qendër të vëmendjes të gjithë partnerëve tanë ndërkombëtar. Ju keni parasysh vendet anëtare të Bashkimit Evropian, sidomos vendet më të konsoliduara demokratike. Po ashtu, e edhe partneri ynë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i kanë kushtuar një vëmendje të jashtëzakonshme fuqizimit të gjyqësorit, sepse është kushti themelor për ekzistencën e vetë shtetit të së drejtës, të një shoqërie që i nënshtrohet kushtetutës edhe ligjit. Nga ana tjetër dua të them këtë. Gjyqësori
pavarësi se të trija kushtetet bashkëpunojnë me ndërkombëtarët, sepse kjo është në kushtetut, dhe tani nuk ngrihet asnjë shqetësim, sikur se dëgjojmë her pasere shqetësime që lidhen me parimin e sovranitetit të popullit. Ky është parimi i sovranitetit të popullit. Ushtrimi i pushtetit të popullit në përmjet përfaqësuesve të tij, ushtrimi në përmjet respektimit të kushtetutës, që është absolutisht vullneti popullor, në bashkëpunim me institucionet ndërkombëtare. Kjo është e qartë në kushtetut dhe duhet të harojmë sovranitetin klasik të kuptimit të vjetër, që presupozonte një pushtet të fortë, të brendshëm apo kombëtar. Absolutisht, sovraniteti sotëm ka një karakter krejt tjetër. Por, le të kthehemi te gjyqësori. Gjyqësori punon mbi normat ndërkombëtare. Më shumë se çdo pushtet tjetër, ne urojmë edhe urojmë që ky gjyqësor të ndikoj edhe në institucionet e tjera të pushtetit legislativ, ekzekutiv, apo institucionet e pavarura të administratës publike që të gjithë punojnë me standarde ndërkombëtare. Janë standarde mjaft garantuese për shtetin e drejtës, respektimin e drejtave dhe lirive themelore. Dhe mbi të gjitha gjyqësori duhet të jetë një gjyqësor i pavarur dhe i pastër nga shfaqjet korruptive. E në fakt të shpresojmë shumë. Zonja Anastasi, falenderoj për këtë intervistë të shkurtër këtu në Euronews Albania. Faleminderit juve.